me njoft adhurimin, me njoft që është mu falë, me njoft që është mu agjeru, me njoft një haram, du të me njoft, e pa e njoft së në adhuron Allah në zëgjel. Njohuria për adhurimet e para dhe mundësia e adhurimit të Allahut përmes asaj njohurie është begatia më e madhe, pa konkurrencë që Allahu ta ka dhënë. Në momentin kur ti nuk ndihesh kështu dhe mendon se ti që din mu fal, mirë që atë ka e pa Allahu, po ati tjetër që hiç beson në Allahun që e ka unë dhe ajo është kohë e mirë, tu ka lëkun mendimi mirë për Allahun te barek ve teala. Nga se ato që ka ta ka jap nga çështjet e adhurimit është e pakrahasueshme, është në çmim me krahasum ato që ka dikujt i kap nga punte dunjosave. Pakrahasueshme. Dhe kjo të bën krenar, kjo të bën me pas mendim mirë për Allahun xhallahu ala në kuadër të nganjëherë edhe rishikimit begative që ka lidhur, ka dalë. Nëse po edhe kjo duhet, i për ta kap mundësin me thonë la ilaha illallah. Sa para kushton që kjo. Sa është shahadeti i barazlefshëm me, për shembull, me mirësitë e dunjos. Sa mund të bëni i barazlefshëm? Është në nënçmim veç me menu se është i barazlefshëm. Në nënçmim. E ju me pas mundësi me të regu së është. Apo? Nga se vlera reale gjërave të vëzër, ku kuptohet? Realisht njerët, ku kanë mi marrë është tamam sene që janë. Në dunja në ahiret. Në ahiret, lazi, këtu njerës nuk vlerësojnë që është duhet. Nuk vlerësojnë. Nuk e din. E vlerësojnë këta, thotë, kjo më rëndësi. Kime pa dhe gjukimit qa ka më konë më rëndësirë. Kime pa të. O të kunu l'gjibalu ke l'ihni l'menfus. E kënë mësu surën Karja. Qka tha Allah gjen? Bjeshkët kanë më bosi pambuku i prishër. Kër gjëheq 5 parës i banera, ti frinë ka dush. Bjeshkët. E mas bjeshkëve që s'kan pesh heq, qka Allah thot? Fa emma men thëkullet me wazinu. Ati që i rëndohet peshore me punë të mira, me të kalzua Allahu gjellewala se punë të mire janë trona, dunja është e letë, dunja me qitë peshore nuk e levizas një milimetër të asaj, pa thëmë kushtimisht peshores të punëve të mira. Ama paramena me qitë peshore la ilaha illallah që ka bëna për. Para me vendosë peshore namazin që ka bëna për. Rejtër, Allah është mirësi e begati që Allah me të ndëru e me përmend, e me besu, e me adhuru, e me njoft Allah në azogjel, me njoft adhurimin.